Vrasës me pages, zbulohen detajet tronditse për polakun arrestuar në Kakavi. Policia Kakavijës ka arritur të kap një shtetas të huaj të akuzuar për vrasje. Bëhet fjalë për një shtetas polak me identitet të rem, i cili dyshohet për një vrasje. Burime nga policia thonë se polaku paraqit në kufi me qëllim për të udhëtuar drejt Greqisë dhe u prezantua me një kartë identiteti të falsifikuar me emrin grek, Dimitris K nga Athina. Dyshohet se polaku është vrasës me pagesë dhe në Shqipëri ka hyrë ilegalisht. Dyshohet se 38 vjeçari një vit më parë ka vrarë në Athinë shqiptarin Mihal Kapurani.